Bukuritë e Shkodrës që si rallë qytet tjetër ka detin, malin, liçenin, lumin e tjerë, vinë përmes panelit të piktorit Edirm Hilli në një ekspozitë personale, e cila përbëhet nga 7 piktura të artit impresionist. Mënyra se si e sheh ai qytetin e lindjes, emocione dhe kujtime të përjetuara, frymëzime të momentit që marrin jetë në telajon e bardhë, ngjyra të zbehta dhe po ashtu të ndezura ku spikat elementi i liçenit janë fryti një pune të gjatë e cila ka zgjatur disa muaj, e kuruar nga Elona Çulić, kjo ekspozitë mblodhi në ambientet e qendrës rinore Arka, artist dhe po ashtu dëshaminës të artit. Pasi kishte folur me panelin e tij, Edirm Hilli foli edhe për mediat, duke treguar atë që ka dashur ti për cilë publikut. Kam shprej, do më fa, është pjesë të bukra të Shkodrës, pra natyra bukur që rrethon Shkodrën, dhe që është kaq e pasur si është deti, lumenjt, liçeni, mali, kodrat, dhe perëndimi i diellit që është i bukur në Shkodër me ato. Dhe këto i kam shpreh në pikturë, në këtë pikturën impresioniste që bëjon. Edhe shprehet pra thjesht natyra e bukur e Shkodrës, të bukurit që ka Shkodra. Dua të falenderoj shumë Arkën me gjithë stafin e vet, sidomos në veçanti Elona Çulić, kuratorja e ekspozitës time. Edirm Hilli jeton në Shkodër dhe është biri i dy prindërve artist, regjisorit Edmond Mhilli dhe pianistes Irena Mhilli. Në pikturat e realizuara prej tij bie në sy forma e thjesht me të cilën e trajton realitetin, duke mos u përpjekur ta ndryshojë apo ta egzagjerojë atë. Këto punime janë në shitje për çdo që është interesuar t'i ketë për gjithmonë.